Dhuna në familje mbetet një fenomen shqetësues në shoqërinë shqiptare. Dërsa në Durrës, qendrën e dytë të rëndësishme në vend pas Tiranës zyrtare, shifra tregojnë se dukuria ende vazhdon. Kraqët denoncojnë bashkëshortët e tyre për dhunë, pjesëtar të tjerë të familjes që akuzojnë njëri tjetrin. Policia vendore e Durrësit bën me dije se në 24 orët e fundit janë arrestuar 2 shtetas për dhunë në familje. Specialistët për hetimin e krimeve arrestuar në flagrancë shtetasit me inicialet, në të 49 vjeç panues në lagjen 17, pasi ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes së tij. Po kështu, mësohet se është arrestuar shtetasi me inicialet, FM, 62 vjeç panues në lagjen me numër 15, pasi ka ushtruar dhunë ndaj djalit të mitur. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë rrethit qyqësor Durrës për hetimet të mëtejshme.